Gjigjen dhe i qytetarve dhe qytetarët ka me e ndështu për. Kryeministri në Arshën të Republikës të Kosovës, Dr. Katrin Veseli! Qose nuk mendoj si për fëmijët e mi, për çdo fëmijë, ta dheu tim, familjen tonë, qose nuk mendoj si për Mitrovicën time, për çdo qytet të Republikës Kosovës, mos qoftë as politika, as Katrin Veseli, as politika. A shkoha për një fillim të ri për Kosovën, një fillim të ri me vizion ekonomik, shpresë për të ardhmen e vendit dhe vendimarrje, një fillim të ri për integrimin e plotë të vendit tonë në bashkimin evropian, një fillim të ri ku gratë dhe të rinj marrin pjesë plotësisht në fuqinë tonë punëtore dhe në shoqërinë tonë në përgjësi duke marrë përgjësi të plota. Ne duhet të investojmë në ndërmarsin tonë bizniset e Kosovës. Ne duhet të industrializojmë vendin tonë. Ne duhet të krijojmë vende të reja punës për rinin tonë. Ne duhet të i fuqizojmë në mënyrë të veçantë gratë dhe të rinjë e këti vendi dhe të integrojmë vendin tonë krenar me identitet tërë si shpërindimor në bashkimin evropianë.